Iuni. Ciao. Erdhës. Çfarë? Erdha të rria te iluzion. Të kujtën këto vafet, or lulam duket se. Te imagjinata, se iluzionet janë ditë gjë po. Iluzione çua ju se çua një unë ashtu që ai më mos. Ashtu që bëzë lëku ju. Iluzione. E quan shoqja ime dhe nuk mund të mja heqësh kuptimin e botës tonë. Këtu. Femrat mia. Ti thua për shkakun karrigës shishe, por nuk funksionon. Më lër në botën time, ju. Po më ma thjesht më të thënë iluzione, kaloj në iluzion. Okej. Pik. Ja në imagjinata, as fantazi iluzion. Si e shkruaj? Imagjinat, po, po. Si e shkruaj? Nuk di. Çfarë style? Më sëllë rruba më shumë. A sëllë në gja, apo? Sëllë disa? Sa copa ti? Nuk di, me bisht. Yll, me bisht. Me bisht, do atë. Shif e shkruaj. Pu, pu, pu. Pu, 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 da. Tu dhe bak. Ti bërë shumë teatral që bërë, patë sukses, me ato shfashë. Bum. Pse s'mbajnë qëndrim me qëra fjallë? A? Statuj. Do t'a bëjt ty sa të statujnë, në nderin ta. Unë ta ju edhe e kemë. Ti që qesh me këte, ke ishte e para që t'boni fërtele në prime, për atë që t'he për këte. Dhe thaj, du bo një loj, je një mashtrus të tha, po? Ti si majnë që ndrejnë. Dhe, pësta e qëfar tha? Që duhet mu që tha më dhe. E, po, ishte me mua pësta? Majnë që ndrejnë. Ishte një qëndrimin me mua pësta? Majnë që ndrejnë. Ishte me të thëmë, a që tha pasta i ndryshojnë. Po, ja, Gaciano se pati një interferensis. Dhe duket sigur të të heqin dhe lëshon se herë të dojë. Dhe kjo... Pa në qofë se duket kështu. Ate po bën me ty. Të rejsh të lëshojsh... Pa jo, po ti s'duta për se ti e robi drejt. Po shumë i drejt. Ma se bëj këtë. Dhe unë, kur kam i gjoja, them, bam. Qenat li të hecim, kajvani li të lepo ta. A, po ashtu është ajo, kur përqen i gjoja, thot, kur është ka i gjoja, thot. Se që gjendej në fund për mua. Po ti pëse është qëtësove ka po shqetësove se se jo, a do drejtën. E drejta është drejt. E drejta është drejt. Kështë kjo që përbën, sigur. Unë pile, te kjo gjëja juj, akoma jam skeptik. Zbesoj as te as dy, besoj te dy. Po po. Lere rozën. Lere rozën. Po jo, po jo. Po jo, po jo. Mos ta thosh ti. Po pse mos ta thosh? Gaciano, mund të japim sugjerim? Po pse mos ta thuaj je shumë jam shmiu na vetë. Si që thu ti gjonat për ne, i them dhe unë për ju. Këtë drejt. Se s'ka ne gjë të keqe. E kam mbyll dyqanin sot. Vetëm një. A u mbyll. Ja kam premtuar ti dhe bile se zgjata shumë. E kam mbyll. E glata bëri. E kam bëllë si dyqan. Të qendrën të ka bërë. Nesër hapim në orën 8:05. Shifë shkruaj, valla. Më ka bërë me shtiza vetë. Tani jemi në orar qefi. A të bëj një pyetje se më pëlqen. Po gjithmonë unë kam dyqanin hapur herë. E di dhe më pëlqen se zakonisht kemi një logjik që fajtohemi shumë të në kohës. Dhe me që Egla nuk ishe përgjigje për mu, mba se keti. A të duket ty, Juldeda, normale, që në base ti i ke thënë dikujt që ti e përdor këtë djalin, ti vajze, ti po bën një loj me këtë djalin, ti bën intriga me gocat në shpiti, unë kam parë që a loj e ke bëti me gjithë gocat e shpise, ta shplash, ta stërplash një person, dhe pas taj të shkosh të grimi dhe të rish aty me x personin që ti e ke shplar, po, me Heidin, dhe të gjej Heidin aty, duhet i thënë, ti e di se sa të vlerësoj unë ty, e... Duket normale kjo gjë? Që ti është i drejti unë. Edhe kjo që ka thënë ti, ke dhe një thes me më në kurizin tine. Një person inteligent u letëve kundërshtarin me dit his next stand. Po, dhe mbre. E ka dhënë të gjigjen që është kuri... Përveç kësaj, fake. Fake, pra ishte fake. Dhe tani në bas shfaqes, ti gjesh aty të shfaqa me Heidin duke e përqafur dhe duke e puthur Eglën në faqe, bas e Eglë, kjo i ka hedhur një tes me më Eglës, dhe pas taj shkon dhe e përqafur dhe e puth Eglën. Po ka njerë që i përqen tesi më në një shpatullat.